Drejtësia në Maqedoninë e Veriut u varros. Kështu e kam vlerësuar Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, takimin e djeshëm mes presidentit Stevo Pendarovski dhe liderit të vëmëros Christian Mickoski, ku është shqyrtuar edhe rigjykimi për 27 prillin. Në im Bajrami tha se gjykata dhe prokuroria tani po zhvendose në duart e politikaneve Maqedonas, dhe disa si që quajti a i, servil Shqiptar të kapur me hipoteka dhe sirtar. Një vend që pretendon që këto dit të merë datën për hapjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian, vendos në takime politike për procese gjyqësore. Në vilën presidenciale, presidenti Stevo Pendarovski dhe kryetari i opozitës maqedonase, Christian Mickoski, vendosin dhe kryen presion mbi gjykatat dhe prokurorin, lidhur me aktin më të rënd terrorist në këtë shtet, dhunën dhe institucionit më të lartë dhe të zgjedhurve të popullit. Për të legjitimuar gjithë këtë skandal, Bajrami tha se politikanët Maqedonas porosisin kryetarin e partisë shqiptare në qeveri BDI Ali Ahmetin, që të dalë dhe të gjykojnë në mënyrë edhe më të prerë se më 27 prill nuk ka pasur terrorizëm, ndërsa për partnerët e tjerë shqiptar, thanë se nuk guxuan as të hapin gojnë për këtë rast. Për këtë servilizëm, ashtu si edhe për legjitimimin e marveshjes skandaloze për shtyrën e regjistrimit, Ali Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim kanë vetëm një arsye. Ai dhe partia e tij janë të kapur në krim dhe korrupsion, pa fije mbështetje tek populli dhe opinioni, të lënë vetëm në mëshirën e padronëve të tyre Maqedonas. Ali Ahmeti dhe BDI janë bërë rreziku më i madh për shqiptarët, por jo vetëm, edhe për mbar vendin. Ata janë në gjendje të shesin çdo gjë për të shpëtuar drejtësisë për të gjitha krimet që kanë bërë. Kjo është edhe arsyeja që ata kur se hapën gojen, as për rastet e mundtuara ndaj shqiptarëve dhe as për amnestinë e vrasasit të Almirit të vogël. Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa i parashtruan edhe dy pyetje për të cilët thanë se shqiptarët meritojnë të marrin përgjigje. Cili funksionari i BDI-s e njoftoi Nikola Gruevskin për seancën e 27 prillit dhe kush pastaj e njoftoi Ali Ahmetin që të mos vinë në kuvent, derisa të tjerët rrezikonin edhe jetën. Zëdhënësi i koalicionit opozitar shqiptar Naim Bajrami në fund tha se shqiptarët do të japin fund këtij servilizmi dhe pengmarrje të disa shqiptarëve në qeveri, ndërsa u zotuan se do të vazhdojnë betejën ashtu si në 27 prill, për t'i dhënë fund asaj që ata e quajnë regjim tani të plotësuar edhe me subjekte të tjera.